Për shëndetje, unë jam Albana dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të kemi surpriza. Dhe po, është e vërtet, Shein në Shqipëri nuk sjell, ta sqarojmë këtë, por është një dyqan që ka produktet e Shinit dhe që merr furnizime her pas here dhe që unë do t'ja u tregoj, por nuk e di se kur do t'ja u tregoj në mënyrë që ju ta ndiqni videon deri në fund dhe të bëni subscribe dhe të bëni like dhe të komentoni se çfarë ju pëlqen më shumë nga këto gjëra që unë kam blerë. Do t'ju tregoj të dy gjëra që kam blerë tek Bershka, se e dini ju që si ndahem dot asaj Bershkës, më nuk i ndahem dot. Dhe të Shinit gjë e parë që bleva ishte kjo. Është shumë e butë dhe shiko çfarë materiali kanë dhe nuk do ta besoni se për çfarë çmimi e ka marrë. Për 7000 lekë të vjetra, do me thënë 700 lekë të reja. Që të themun më? Do me thënë, fletë çmimi vetë, materiali super, fantastik, super ingrot, më pëlqenë shumë. Dhe të njësë anime e gjën tjetër, që ka marrë dhe është kjo këtu. O, zotë, sa më pëlqenë vetëm fakti që ka këto qeset, dhe që mund të bëjë edhe unë si të gjithë youtuberët e tjera që jetojnë jashtë dhe që blejnë produktet të Shinit, këtu në Shqipëri për më tepër, këtu në Shqipëri. Dhe gjëja tjetër është golf. Është ky golfi Boychell. Këtë e kam blerë për 6000 lek. Okay, do me thënë, do të mi shikoni dhe veshu këto, kështu që shikoni tani mirë se si rrin trup. Ose jo, nuk do të shikoni tani, do të shikoni të veshur me këtë gjë tjetër këtu. Do thënë ju që është kjo gjëja tjetër këtu. Gjinse. Për 10.000 lek të vjetra. Lian, stili boyfriend, ka këtë të çarën këtu dhe këtë të çarën këtu dhe gjuri. Këtu në fundi kam palosur unë sepse i kam veshur. Dhe ju do t'i shikoni tani të veshur me këtë golfin Boychell. Dhe shikojni, shikojni. Tani do të nis me një tjetër. Edhe kjo është si tipi kësaj që kam veshur. Dhe ka të njëjtin material fantastik. Është i njëjti punim, është kjo ngjyra e veçantë aquamarine. Dhe ky është fantastik, super i ngrohtë, super i bukur. Dhe ka këtë ja të shininit këtu. Shikojni, shikojni dhe këtë sësiri, shikojni. E dini ju që nuk para gaboj me zgjedhje unë dhe hap pakon tjetër dhe një gjë shumë e bardhë, vizuese. Është hoodie. Është një hoodie i bardhë, unë kam një hoodie të zi. Ky nuk është material shumë i trash, nuk e di se si t'ia shpjegoj materialin e kësaj, por që është fikse për këtë kohën me një xhaket jeans apo me një xhaket lëkure, është fantastike. Dhe ja, shikojeni, shikojeni sa e pastër, sa e bukur dhe më falni. Do të thënë, atë bluzin që ishte si kjo 7000 lekë kam blerë atë. Ndërsa hudin e kam blerë për 8000 lekë, me që ishte me kapuç, do të thënë më sa fajë zonja. Një tjetër pako që brenda ka rroba banje. Rrobat e banjes si vleva për 10.000 lek. Janë këto mbathjet. Okej, unë i vesh mbathjet e plota në plazh, nuk i vesh kështu nga ato që janë njësoj edhe para edhe mbrapa. Dhe kjo është kështu me një anë edhe ka këtë lisën. Këtë lisën do ja qep
këtu poshtë, pasi ka tendencën të ngrihet pak, edhe nuk është se më pëlqen shumë. Këto nuk do t'i provoj, por besoj që do t'mi shihni në plazh dikur. Një qese tjetër ka këtë. Si se kam mbrapsht këtë. Edhe kjo është shumë e bukur, kjo është verore. Këtë e mora për 4.000 lek. Crop tops dhe bluzet me kratë shkurtra ishin të gjitha nga 4.000 lek, 5.000 lek. Dhe kjo është shumë e bukur. Është masa small, është nga Shein, vetëm 4.000 lek. Po nga Shein këtu në Shqipëri. Dhe di që jeni shumë kurios që ta dini se ku është ky dyqan, por do t'ja u them, do t'ja u them. T'ja u them që tani, apo doni që të shikoni edhe gjërat që ka marrë te Bershka. T'ja u them, mos t'ja u them. T'ja u them, mos t'ja u them. Po ja u them, po ja u them. Është tek rruga studenti, quhej ajo, tek inxhinieria e ndërtimit. Mos gabofsha, se mbaj mend shumë mirë. Qose keni parasysh atë Yellow Mood, tek rruga saj është, tek rruga saj është. Tek Bershka. E kam tepruar tek Bershka. Këto mund t'jen pak pis, se i kam veshur. Duken shumë të mëdhaja, shumë të shumtuara, por në këmbë janë yll. Këto i mora për 32.000 lek. Se nuk e di mami, i thash për do e shohu i po, në basë nuk e të gjonë. Tjetër të këbërshka. Janë këto pantalonat e zeza që nuk vinë të ngushta në trup. Këto i mora me skonto dhe në Mosgaboj duhet i ke marrë 14.000 lek ose 17.000. Nuk e di më, një nga këto të dyja. Ja, mi shikoni dhe këto, si më rinë. Ishin të gjithë gjërat që unë kisha bler tek Shein dhe tek Bershka. Shpresoj që t'ju kenë pëlqyer dhe më komentoni se cila është ajo gjë që ju pëlqyet më shumë. E di që do kem shumë pyetje për vendodhjen e këtij dyqani, nuk jam e sponsorizuar. Çdo gjë e kam bler me lekët e mia, çdo gjë e kam bler sepse më pëlqente dhe çdo gjë që ja u tregova ishte sepse e di që ju doni këshu vëndesh që ka produkte të bukura, të veçanta, por njëkohësisht edhe të lira. Kështu që mendoj se e meritoj një subscribe ka ju që nuk më keni bërë akoma dhe një like edhe të më ndihni në Instagram, sepse aty jam shumë herë më aktive, çdo ditë me postime, me story, me video, me çdo gjë të bukur që mund të bësh në Instagram. Dhe njëherë do t'ju falenderoj shumë, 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 shumë që më ndoqët. Ju puth.